edhe sot ka një dyshim të madh se kush qëndron mbrapa fuqisë të vërtet reale të botës, edhe mbrapa të gjitha politikave aktuale, kush kontrollon atë që quhet Komiteti 300 dhe kush është maja e piramidës e cila arton të gjitha planet e politikave botërore. Unë mendoj që dhe një grup autorësh të ndryshëm me emër famoz që unë i besoj, mendojmë që bota nuk është kaq inkoherente sa që duket, ku një Putin lufton ande, ai i Korez së Veriut lufton ande, këta këte nga lindja e mesme luftojnë, ky Vučići del këte trim të luftoj, të gjitha i komandon një shahist i madh i cili drejton këtë loj. Tashi, edhe kështu ka ndodhur edhe më përpara, në luftën e dytë botërore, në luftën e parë botërore, në luftrat napoleoniane e tjera. Tashi, kush qëndron mbrapa kësaj regjizure të madhe të historisë? Disa mendojnë që qëndron mafia e kabales, që është me forta brenda Komitetit 300. Por ka të tjerë që mendojnë që qëndrojnë familjet e fuqishme të Vatikanit, të cilat vinë që nga thellësitë e historisë të paktën prej 1000 vjetësh. Cilat janë këto familje? Disa nga këto familje që janë shumë të rëndësishme, po i përshkruaj për nga rëndësia, janë familja Medici, e cila e ka origjinën nga Firencia dhe kanë nxjerrë më së pakun, mos gaboj, tre papë. Në kohën e papëve që sundonin, Medicit vetë në Firenze kanë pasur një konflikt të madh me familjen Pazi, e cila mendohet që është një familje me origjinë nga Shqipëria e Veriut, Shqipëria sot me politike, nga zona e Gjakovës, familja Pazi, e cila është vendosur në Tropoj, në Firenze, dhe ka pasur një konflikt të madh, ka qenë familje fuqishme me familjen e Medicëve. Madje një nga papët e Medicëve është tentuar të vritet kur ka qenë ka qenë Lorenzo di Medici, një nga ata sponsorizuesit e mëdhenj të Leonardo da Vinci-t e të këtyre skulptorëve të mëdhenj të kohës së tyre. Ka qenë një filozof shumë i madh, ezoterik, i cili quheshet Ficini, i cili kishte grumbulluar 3-4 të cilët sollën filozofinë Hermes Trismegistus në Evropë. Këta të gjithë i kishin sponsorizuar familja Medici në Firenze, dhe Lorenzo de Medici tentuan ta vrisnin në një katedrale në Firenze dhe dështuan, dhe këtu filloi azgjësimi familjes Pazi dhe largimi tyre. Familja Medici u fuqizua shumë duke përdorur qytetin e Pizës për tregtin, se Piza është në Bregdet dhe Firenze është e futur, është në kontinent, ndodhen mbi Rom. Dhe këta përdorën shumë qytetin e Firences për tregtin e madhe botërore duke u pasuruar. Ka qenë koha kur u zbuluan kontinentet e reja, u zbulua dy Amerikat, u zbuluan rrugët e Indive, ishin zbuluar më përpara nga Vasco da Gama 3-4 shekuj përpara, dhe kishte filluar tregtia e madhe botërore mes qendrës që ishte Italia dhe ekstremeve që ishte Indit lindore dhe Indit perëndimore që u quajtën Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një nga konfliktet më të mëdha mes familjeve të vjetra katolike që kanë dhirë disa papë në mesjet, në kohën e qyteteve papale, ka qenë familja Orsini dhe familja Colonna. Këto janë dhe sot dy familje shumë të fuqishme, madje ka zera që thonë, kjo është teori konspiracioni, që njeriu më i fuqishëm në botë nuk është Rothschildët, po është ai që quhet Papa Eshil, që quhet Pepe Orsini, i cili është një njeri me një fuqi të jashtëzakonshme sot në botë. Ky e mëron, ky quhet Papa Eshil, ky e mëron papën që quhet Papa i Bardh, po është një papa i zi. I cili është krau ushtarak që e komandon në Opus Dei, që është shërbimi sekret i Vatikanit, dhe pa vendimin e këtyre të dyve nuk vendoset dot papa. Papa i zi është kreu jezuitëve. Tashi, çfarë janë jezuitët? Jezuitët u krijuan nga Ignacio Loyola në mes të shekullit 16, rreth viteve 1555, sepse kishte filluar koha e reformacionit, kur pjesa e gjermanëve u kthyen në protestantë,
për shkak të tezave të Martin Luther Kingut dhe shkëputën Martin Lutherit, më fal, lapsus, sepse e shkëputën fuqinë e Vatikanit nga Evropa veriore. Kjo kohë e shkëputjes dhe ndarjes së kishës katolike, e cila ishte gjysmë e botës perëndimore, krahas botës islame dhe botës hinduiste më në lindje, ishte koha kur në krye të Vatikanit e qeverisnin Medicit. Dhe mendohet që mbrapa kësaj lufte në dukje midis Vatikanit dhe reformatorëve të kishës së Martin Lutherit, nxitësit e vërtet të këtij konflikti ishin vetë Medicit. Familja Colonna mendohet që e ka origjinën nga familja e Jul Cezarit. Kurse janë nga Lazio. Kjo kryptor Kolombit? Po, familja Colombi. Po ti, para disa javësh tek këtu që kjo familje mund të ketë çik lidhje edhe me të parët e kryeministit shqiptar diçka. Po kjo është një ide ime, a kupton se shumë njerëz mund ta marrin sikur unë bëj ndonjë elogj kryeministit se s'ka lidhje fare me ta. Edhe mund të jem në gabim, por familja e gjyshes së Ramës ka mbiemrin Kolombi. Dhe në qoftë se unë thash këtë, që në qoftë se ajo bëra këtë aludim, ka një origjinë italiane, sepse në Shkodër ka shumë familje italiane, në qoftë dhe unë mendoj që e ka një origjinë italiane, atëherë ka shumë mundësi që këta rrjedhin nga familja Colonna, të cilët e kanë transformuar mbi emrin dhe e kanë bërë Kolombi. Po, e bëmi replikë. Atëherë, replikë. Po, nisim replikë, jo para replikës tënde. Marrim këshillat se shqiptarët janë duke ardhur këtu nga bota dhe duan të blejnë apartamentin e tyre. Bledi Mane, shpejt e shpejt, pa numrin e telefonit vetëm. Kemi një tjetër lajm të gëzuar ashtu siç e transmetojmë çdo javë, që këto apartamente vërtet nisin nga çmimi 37.000 euro, pra nisin nga çmimi 37.000 euro, por janë apartamente me hipotekë. Se sonde në Tiranë debati madh i blerjes së një prone është hipoteka. Është shumë saktë dhe rëndësishme. Kështu që në kompleksin Mangalemi 21 të Alidemi ofrojnë çmimet më të mira edhe në këtë kohë vere, kur çmimi natyrisht po rriten, ti jemi dëshmitar që Shqipëria metri katror, sidomos Tirana, aty blen një shtëpi si investim, si për të jetuar çdo gjë dhe hipotekën e ke ndoshur. Apartamente me hipotekë nga 37.000 euro, investoni për veten tuaj ose për ta lënë me qira, sepse ne e dim tani dhënia me qira është kthyer në industri të vërtet. Nuk do gjeni çmim më të mirë në këtë zonë. Ndaj kontaktoni në numrin 6840-4444 dhe agjentët e kompanisë Kontakt ju shpjegojnë më shumë. Faleminderit Manush, edhe që ofrendi me këtë të familjes kryeministore, edhe një fjalë do të them për këtë. Mori më qafë, familja familja Rockefeller e ka mbiemrin fiktiv Rockefeller. Se cili është mbiemri? Sepse mbiemri i tyre është mbiemri Collins, po në fakt ata e kanë Colombi mbiemrin e tyre dhe e kanë zhndruar që mos duket sikur ka një traditë. Po kolonjar të dalin. Oh, kolonjar të dalin. Konspiracion. Kolonjar të dalin. O zotëri e rregullt. Kolonjar. Unë jo me e demantu. Tani ky tha ka zëra dhe konspiracion. Ja të bukura këto dhe ti dihet gjë. Tani e para kam prit nga Cako që do flasi për shembull për Papa Klementin që është puro shqiptar. Klement Albani. Po. Dhe s'ka mbaruar do themi, jemi mirë. Ndikimi i familjeve shqiptare brenda për brenda Vatikanit, i cili ka qenë familje pazje, tha. Mirë, ka qenë tepër i madh, po edhe Klementi edhe mos harroni diçka që lidhjet e drejtë për drejta të Skënderbeut me Napolin edhe me Venecian, me kishën katolike në Itali, e bëri atë që një ditë vjen në Shqipëri edhe për fatin e madh ta çliroi Shqipërinë 25 vite. Dhe venecianët janë i lirë. Në rregull e këtu po. Kazanova thjesht unë jam i lirë. Për shembull, njerëzit drejtuesit më të mëdhaj të CIA-s amerikane e kanë me origjinë shqiptare. Mbase do të bëjmë një temë të veçantë për këtë. Po, do të flasim me emra dhe mbi emra. 1, 2. Pse nuk e themi këtu, sikur se sot në kohën moderne, kur në të gjitha qytetet e botës janë shqiptar të kamufluar me emra të restoraneve italiane, me emra italian që i kanë ndryshu emrat, po de facto janë shqiptar. Dhe kështu ka qenë edhe koha e Vatikanit i dashur. Do me thonë, shqiptarët kanë pas një rol të jashtë zakonshëm në kishën katolike dhe në Vatikan. Albatros, për temën? Se para nga ajo që tha Milaimi,